Imami i xhamis Tatali në Pejë, Udi Hajzeri, është kërcënuar vazhdimisht në rrjetet sociale, për shkak të qëndrimeve publike kundër terrorizmit dhe rrymave ekstreme në Kosovë, teksa i bënte like ose pëlqej faqeve kundër terrorizmit në Facebook. Madje sipas tij, njëri prej tyre ka tentuar ta shtypë me makinë. Kërcënimi ka qenë, do të thotë, jam përcjell prej xhamisë time në mbrëmje deri afër shtëpisë time dhe është tentuar më shkel me kërcënim disa. Këto raste nuk janë vetme, deri tash ndoshta mundën me qenë 5-6 raste apo edhe më shumë që jam kërcënuar, madje edhe këtu në xhami me rrahje dhe presione të ndryshme, madje edhe çmendura mundën me thonë çuditshme, derisa është bërë presion edhe pse bën këtë faqe like në Facebook apo atë faqe like për shkak të presionit. Është interesant vetëm pse ato faqe nuk e përkrahin vehabizmin, jo mu ka bërë presion që as like mos t'i bëj. Imami Hajzeri pretendon se ai që ka tentuar ta vrasë është punëtor i Bashkësisë Islame në Pejë dhe në një kompani private në këtë qytet. Ai ka shprehur habin se si nuk ka reaguar dega e Bashkësisë Islame të Kosovës në këtë komunë, pasi ai përveç organeve të rendit, rastin e kishte paraqitur edhe në kryesinë e këtij institucioni, bëjnë të ditur mediat kosovare. Rastin e kanë konfirmuar edhe zyrtarë të policisë së Kosovës për rajonin e Pejës, ku sipas tyre ndaj të dyshuarit, i cili nuk ka pranuar të flasë, është ngritur kallëzim penal. Mediat raportojnë se i dyshuari që ka kërcënuar dhe ka tentuar të vrasë imamin Hajzeri, është djali i dajës së kryeimamit të Pejës, Enes Goga, ku i fundit të shprehur se po pret përfundimin e hetimeve të organeve të drejtësisë për të marrë masa ndaj punonjësit të Bashkësisë Islame të Kosovës në Pejë, që sipas tij ka rastisur të jetë djali i dajës së tij, por nuk mban asnjë përgjegjësi për veprimet e askujt.